Varrecet e vjetra janë të vendosura në periferi të qytetit. Në këto mjedis, nuk ka më hapësirë prej vitesh, por vazhdojnë të kryhen ceremoni mortore. Në to mund të gjesh varre të dëmtuar ose të haruar, sepse prej vitesh nuk viziton askush, apo dhe të tillë që për nga përmasat i ngjajnë një shtëpia. Në të gjithë sipërfaqen, ka kangjëlla të përmasave të ndryshme. Varre të dëmtuar, pllaka të thyra, pirgje plerash, diku të shoqëruara me tym për shkak të djegjes. Kjo është gjendja aktuale e varrezave të vjetra të qytetit. Krahas kësaj, në këtë vend kalon edhe një pjesë e kanalit të ujërave të larta. Edhe në këtë segment, ai paraqitet tërësisht i ndotur. Gjendja është kritike. Pas vëzhgimit me kamerën tonë, ne ju drejtuam ndërmarrjes së shërbimeve komunale Durrës për të adresuar problematikën e paraqitur. Kryeinxhinieri Syri Gjergji na sqaron zanafillën e saj. Viti i errët 1997. Problemi më i madh realisht është tek varrezat e vjetra. Sepse, vitin 97, ku varrimet ishin në masë dhe ishin të pa kontroluara, bëri që këto varreze të zihen nga qytetarët në përmjet kangjellave. Dhe kjo vështirëson së tepërmi dhe pastrimin e këtyre varrezave. Pra, thënë ndryshe, unë mund të thoshe kështu që këto varreze janë drejt mbylljes. Edhe nëse mbyllën këto, marrin atë statusin e mbylljes edhe ne nuk bëjmë varrim. Bashkëfajtor të situatës të krijuar janë qytetarët, të cilët me të drejtë kërkojnë zgjidhje. Mos lejimi ceremonive mortore të tjera në këtë ambient nuk do ta zgjidhte problematikën, por do ta lehtësonte mirëmbajtjen. Nga ana tjetër, edhe sipërfaqja e varrezave të reja të Durrësit është e kufizuar. Pas 2-3 vitesh, edhe në këtë mjedis nuk do të ketë më hapësira të lira. Konfirmimi për mikrofonin ton vjen nga kryeinxhinieri Gjergji. Varrezat e reja të qytetit me këto ritme varrimesh, ne mund kemi 2-3 vjet dhe mund mos kemi sipërfaqje për varrezat publike. Ngërçi i krijuar e gjen përgjigje në ligj. Pyetja juaj është mbështetur në ligj. Ky ligj i ri që u miratua nga kuvendi jon i pranoi të tre këto. Mirë, por për fatin e keq në Durrës nuk po punohen në këto drejtime. Varrezat private si mas ligjet duhet i bëjnë subjekte të ndryshme, të cilët do të plotësojnë normalisht disa kritere. Ndonë se kriteret janë të mirë përcaktuara, zgjidhja përsëri mungon. Ligji ose është i harruar, ose thjesht nuk zbatohet nga institucionet përgjegjëse.